Prostitucioni virtual vijon të shfaqet në forma të ndryshme në kryeqytet. Në më pak se 2 vite, policia ka shkatëruar 5 rrjete të tilla chatline, ku më i fundit u krye të martën. Edhe pse janë prangosur shumë vajza me akuzën e shfrytëzimit të prostitucionit, mbajtja lokaleve për prostitucion ose përshtatja e ambienteve për prostitucion, përsëri gjykata i ka liruar nga këto vepra penale. ABC News ka mësuar nga grupi hetimor se aksioni i kryer ishte vijimi i aksioneve të mëparshme të kësaj natyre të bëra më herët në Tiranë. Banesa ku zhvilloi aktiviteti ndodhet në rrugën Reshit Petrela, në një apartament të marrë me qira në katin e 4-të. Menaxherja sipas uniformave blu është 30 vjeçare Bruna S, e cila nxirrte njoftimet në faqet online duke ofruar punë për vajza nga 18 deri në 30 vjeç. Në njoftim nuk përcaktohej lloji i punës që do të kryej, por ofrohej pagë kënaqshme për vajzat e interesuara, ku rroga shkonte deri në 1000 euro. Bashkë me menaxherin në pranga përfundoi edhe mikja e saj 27 vjeçe, si dhe u sekuestruan edhe dy kompjutra me kamera të instaluar në dy dhoma të ndryshme të apartamentit. Sipas hetimeve, vajzat pasi kontaktonin në telefon bënin një intervistë pune, ku gradualisht vajzat instruktoheshin për të kryer seks online. Pjesë e kësaj faqe chat online Adult Work kanë qenë edhe vajzat e tjera të cilat kanë punuar në periudha të ndryshme kohore, por nuk janë proceduar. Vajzave ju kërkohet të mbanin klientët sa më gjatë në linjë, pasi në bazë të minutave bëhej edhe pagesa. Çdo klient që kontaktonte këtë faqe paguante nga 100 deri në 200 euro. Ky grup kishte hapur një faqe në internet ku persona që kontaktonin fillimisht duhet të bënin pagesat me kartë krediti e më pas gjatë bisedës vajzat plotësonin kërkesat e tyre. Klientët ishin të huaj dhe shqiptar. Policia ka dyshime se ky aktivitet ka rreth 6 muaj që vijon punë në kryeqytet.